Të bindur se Republika e Maqedonisë e themeluar në KÇKM gjatë luftës së dytë botërore me synim që të ndërtojë një republikë federative, përfundimisht krijoi një subjekt asimetrik dhe dështoi në ndërtimin e një njësie politike të ngritur mbi barazi, demokraci, drejtësi dhe zhvillim, gjë që u dëshmua me shkërbërjen e Jugosllavisë kur këtë e pësuan të gjitha kombet jo shumis në Maqedoni, e veçmas shqiptarët si kombi i dytë më i madh në Maqedoni. Të bindur se Republika e Maqedonisë e themeluar në vitin 1991, po ashtu në kushtet e luftës që u shkaktua nga shpërbërja e RSFJ-s me referendumin e 8 shtatorit, vetëm e riinstaloi shtetin asimetrik, e la të hapur mundësin e ribashkimit me një shtet të ish Jugosllavisë dhe sforcoi pabarazinë kombëtare, e fuqizoi shtetin një etnik dhe e rriti presionin ndaj kombeve të tjera në vend, ku më së shumti pësuan shqiptarët si kombi i dytë më i madh në Maqedoni. Të bindur se edhe Republika e Maqedonisë e rithemeluar pas konfliktit të vitit 2001 me arritjen e marrëveshjes së Ohrit, e përsëriti shtetin asimetrik dhe Rishtazi nuk arriti të prodhojë një shtet mbi principe të barazisë, demokracisë, lirisë, kohezionit ndëretnik, funksionalitetit dhe zhvillimit. Sot përsëri shfaqet nevoja që kombet e Maqedonisë, në këtë rast dy kombet më të mëdha, maqedonasit dhe shqiptarët, por edhe kombet e tjera në Maqedoni, të merren vesh të ndërtojnë një shtet të ri që nuk do të jetë as si Maqedonia e 45-s, as si ajo e 91-shit e as si ajo e 2001-shit, por do të jetë një shtet simetrik ku shoqëria do të jetë kompatibile me shtetin. Ky shtet do të duhet të marrë parasysh realitetin shoqëror në Maqedoni dhe mbi parimin e lirisë që duhet të manifestohet në të gjitha fushat e jetës, duke i marrë për bazë konventa ndërkombëtare mbi lirinë, mbi parimin e barazisë, që nënkupton barazinë kombëtare dhe qytetare, si dhe luftën kundër secilës formë të diskriminimit, mbi parimin e drejtësisë, që është parim themelor i funksionimit ligjor të mbarë shtetit, mbi parimin e mirëqenies për të gjithë qytetarët e vendit, por edhe mbi parimin e luftës kundër korrupsionit dhe luftës kundër të gjitha veseve shoqërore. Me një konsensus të ri politik të arritur në kushtet të paqes, pa trysni, pa dhunë dhe pa presion, por të prirë nga vullneti i mirë për të krijuar një shtet të barabartë, të drejtë, të lirë, demokratik, funksional dhe të zhvilluar, ta ndërtojmë një shtet të ri, të cilin Besa do ta konsideroj si Republikën e Re të Maqedonisë. Prandaj ne jemi këtu që shqiptarëve të Maqedonisë, por edhe të gjithë qytetarëve të këtij vendi, t'ua ofrojmë një koncept të ri politik, lëvizjen Besa, e cila në epicentër të saj e ka para se gjithash njeriun shqiptar, por edhe se cilin qytetar tjetër të Maqedonisë si dhe shtetin në tërësi. Besa synon të ndryshoj sistemin e funksionimit të këti shteti nga se konsideron se nuk ja vlen pjesmarja në një pushtet me shtet të këtil asimetrik. Besa synon të ngrej një debat të përgjithshëm intelektual për temat politike, ekonomike, kulturore, arsimore, shëndetësore e të tjera në Maqedoni, që përmes tyre të artikuloj një mendim të ri politik i cili duhet të gëloj nga vlerat universale të humanizmit dhe të aspiroj një shtet ndryshe nga ky që e kemi sot. Besa synon të sensibilizoj dhe të alarmoj shqiptarin e Maqedonisë, por edhe secilin qytetar tjetër në këtë vend, për pabarazinë, padrejtësinë, mungesën e demokracisë dhe të lirisë në këtë vend. Besa beson se vetëm një shtet që i respekton të drejtat e njeriut dhe demokracinë, ku ka mundësi të bëhet shtet i qëndrueshëm dhe me perspektivë. Besa angazhohet për një shtet të barazisë, duke eliminuar të gjitha format e diskriminimit. Besa synon të ndërtoj një shtet të së drejtës, ku askush nuk është mbi ligjin dhe ku askush nuk mund të keshpërdor ligjin për qëllime të caktuara etnike, politike ose partijake. Besa angazhohet fuqimisht me gjithë kapacitetin e saj intelektuale, profesional, që të krijojë një shtet të zhvilluar ekonomik, me hapje të vendeve të reja të punës, me të ardhurat më të larta dhe me zhvillim të qëndrueshëm ekonomik për të pa bërë diskriminime në baza etnike, rajonale e gjeografike. Besa angazhohet për shëndetësi cilësore, e cila i mundëson se cilit qytetar të Maqedonisë mundësi të barabarta për qasje në shërbimet shëndetësore. Besa synon të ndërtoj një shtet social ku asnjë qytetar nuk e ndjen mungesën e nevojave elementare për jetë. Besa angazhohet për një shtet me arsim të shëndosh dhe konkurues, i cili do të jetë kompatibil me nevojat e tregut të punës. Besa angazhohet për një shtet në të cilin
trashëgimia kulturore, shpirtërore dhe fetare janë vlera të mbrojtura dhe të kultivuara njësoj për të gjitha komunitetet në vend. Besa do të jetë e pakompromisë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, nga se beson se pa këtë luftë mbetet i pakuptim se cili angazhim për shtet të mirë qenëshëm. Besa më tonë të krijoj klim pozitive në marrëdhëniet intra, interetnike, si dhe interreligjioze, interpolitike. Besa beson thellësisht se në saj të kohezionit të mbrendshëm etnik që e synon ajo, hapen dy rrugë të rëndësishme për këtë vend. Rruga e zhvillimit ekonomik të vendit dhe rrjedhimisht rruga e integrimit të vendit në strukturat euroatlantike. Besa beson se me një rikonceptim të shtetit, mbi parimet e sipërpërmendura, do të kemi shqiptarë të barabartë dhe të dobishëm kundrejt shtetit dhe shtet të drejtë, funksional dhe pozitiv ndaj të gjitha kombeve dhe ndaj të gjithë qytetarëve në vend. Besa është lëvizje politike shqiptare që identifikohet përmes tre A-ve: autentike, sepse buron nga nevojat vendore; autoktone, sepse lind vetëm nga kapacitetet tona vendore; dhe autonome, sepse është krejtësisht e pavarur. Besa mbështetet në besimin në Zot dhe në vlerat tradicionale, kombëtare, morale e në vlerat familjare shqiptare. Besa synon të jetë zëri arsyes dhe ndërgjegjes në shoqërinë tonë. Besa është sinonim i premtimit që nuk trahtohet me asnjë çmim se mirëqenia njeriut është më e rëndësishme se secili pushtet tjetër. Ne e japim besën se me përkushtim e devocion do të angazhohemi pa u kursyer fare që të jetësojmë vlerat qytetëruese në vendin tonë dhe të i përhapim ato edhe në rajon e më gjërë. Besa besë. Faleminderit, zotë Rakem. Po bëhen tashmë disa muaj që kur në opinionin tonë lindi një shpresë e re, që ne kemi propozuar të quhet Besa. Dhe jo rastësisht vendosëm të identifikohemi me besën. Sepse ne shqiptarët, gjithnjë kur kemi qenë ngushtë, jemi drejtuar gurës sonë, jemi kthyer amës sonë, jemi kthyer burimit tonë, jemi kthyer besës sonë. Kjo nga lidhja e Prizrenit e derit e Kongresit Manastirit, që po e kremtojmë sot, dhe jo rastësisht e kemi zgjedhur si ditë të promovimit ton, ne kemi ditur që në çaste të krizave të mblidhemi tokë rreth një ideali dhe të japim besën me njëri tjetrin, se do të shpëtojmë veten nga greminat ku na kanë futur. Të dashur të pranishëm, sot ne shqiptarët e Maqedonisë po përballemi me një sër problemesh. Kjo jo vetëm ne kanë turbulluar mendjen, por edhe ne kanë ersuar shpresën se ka një rrugdalje. Sot ne kemi problem për të qenë shqiptar, sepse elitat e deritanishme politike nuk arritën as pas një çerek shekulli të na ngrenë nga gjendja e pakicës ose minoritetit. Sot ne kemi hall të madh nëse na bie puna në gjyqë, ose nëse na montojnë ndonjë proces gjyqësor. Sot ne vazhdojmë të ndjejmë se Maqedonia është shtet një etnik i kombit Maqedonas dhe të gjithë të tjerëve që trajtohen si pakic. Sot ne vazhdojmë të ndjejmë se elitat politike Maqedonase na trajtojnë neve si një keqe domosdoshme e këtij vendi, shpesh edhe me fajin e pjesëmarrësve shqiptar në pushtet. Sot ne kemi problem përdorimin e gjuhës sonë shqipe. Sot ne vazhdojmë ta kemi problem arsimimin dhe shkollat cilësore. Sot ne vazhdojmë ta ndjejmë se neve na e përjashtojnë trashëgiminë tonë kulturore shqiptare. Sot ne vazhdojmë të ndjejmë se elitat politike maqedonase para tona i ndajnë si të duan dhe i hargjojnë si të duan. Natyrisht,
ne me miratimin edhe të shqiptarve që rinë pranë tyre. Të nderuar, sot ne vazhdojmë të ndjejmë se për këtë nuk janë fajtor vetëm ato elita, por aq më shumë janë shqiptarët tanë që marrin pjesë në pushtet, por që nuk kanë fare pushtet. Sot ne vazhdojmë të ndjejmë se edhe në aspekt të infrastrukturës të diskriminuar jemi ne. Ne dhe si qytetarë përsëri trajtohemi si shqiptarë. Në Tetovë nuk kemi ajër të pastër. Në Gostivarë nuk kemi ujë. Në Çajir na vërshon kanalizimi e Balta. Në Saraj na vrasin vagabondët e na përmbytën mbeturinat. Në Haraqin na mashtrojnë se do të kemi shkollë të mesme. Në Studeniçan na kanë lënë në prapambetje dhe mos zhvillim. Në Dibër na e vjedhin radikën. Në Likov akoma nuk arritën të hapin atë kufirin e famshëm. Në Kumanov e Kërçov po zhbëhemi nga shpërngulja. Në Struk nuk na njihet shqipja, ndërsa në manastir, Prilep, Ohër e Veles, na kanë harruar fare se ekzistojmë. Të nderuar, sot ne kemi rënë në krizë të madhe sociale. Dimri që po troket, më së shumë ti troket në xhepin e shqiptarit, i cili nuk ka mundësi të blej as 2 metra drum. Sot, çdo ditë e më shumë po rritet pasuria një grupi të ngushtë njerëzish në dëm dhe në kurriz të pjesës më të madhe të qytetarëve që gjithnjë më shumë po vëbiksohen. Sot ne ndjehemi të tradhtuar dhe të papërfaqësuar fare. Sepse atyre që a dham besën, atyre që a dham votën, sot enden rrugve me vetura super luksoze, me veshje super të shtrejta. Dërsa ne, qytetarët e rëndom të të përvuajtur, vuajmë edhe kafshatën e Bukës. Të nderuar, sot ne ndjejmë më shumë se kur, se 500 denarshëm me të cilin na mashtrojnë në ditën e zgjedhjeve është skllavërim, është poshtrim, është nënçmim dhe është vuajtje për ne. Sot të rinjtë tanë jetojnë mes dy dilemave hamletiane, të shpërngulen nga ky vend apo t'ju bëhen hizmetjarë vagabondëve politik. Dhe prandaj sot me mira të ri në vit, vendosin të shpërngulen nga Maqedonia. Sot, ne ndjejmë se gënjeshtra u shpall vlerë, se mashtrimi u shpall moral, se korrupsioni u shpall aftësi, e se ignoranca u bë standard. Prandaj, të nderuar, jemi mbledhur sot këtu që t'i themi mjaft këti poshtrimi, që t'i themi boll këti nënçmimi, që t'i themi ndal këti mashtrimi, dhe përfundimisht t'i themi ik këti devijimi. Të nderuar, jemi sot këtu sepse menduam më shumë për të ardhmen e fëmijëve tanë. Djali im është shkutusur 6 vjeçar dhe mendojmë të gjithë për fëmijët tanë. A do t'i lëmë edhe ata të viktimizohen nga manipuluesit e kontrabanduesit e kamufluar si politikan, apo do t'i lëmë edhe ata të ikin kasit këmbë? Sepse prindrit e tyre nuk kishin asnjë zgjidhje për ata. Jemi sot këtu që të dëshmojmë se megjithatë ne mundemi. Të nderuar, jemi sot këtu për të deklaruar pa droj e frikë se ne kemi fuqi.
Jemi sot këtu për t'ju thënë të gjithve se fatin ton do t'a marim ne në dorë dhe nuk do të lejojmë edhe mëtej për ne të bëjnë pazar stërshicit e kontrabanduesit e vlerave tona. Shumë të respektuar, jemi sot këtu që t'i themi këti shteti se pa shqiptar të zhvilluar nuk ka shtet të zhvilluar. Që t'ju themi edhe shqiptarve tanë se me shtet të zhvilluar do të kemi edhe shqiptar të zhvilluar. Jemi sot këtu që ta ndezim shpresën së pari të shqiptarët tanë, të vlezrit tanë të gjakut e të besës, se jemi ne ata që mund të rikthejmë krenarin tonë. Jemi sot këtu që se cili qytetar të Maqedonisë, qoft ai Maqedonas, Turk, Bosnjak, Vle apo Rom, Goran e të tjerë, ti garantojmë se në rrafshin e të drejtave qytetare njerëzore, do të jemi të rreshtuar në një vijë bashkë që mos të lejojmë më në përkambjen e dignitetit të askujt. Ne nuk turprohemi dhe nuk mendojmë se jemi jo modest, nëse themi se si të ri që jemi, jemi ne të vetmi që mund të bëjmë këtë. Për këtë dëshmon e kaluara jonë dhe vepra tona. Dhe këtë e themi duke qenë të bindur se mund të ndryshojmë këtë gjendje, sepse ne besojmë pa luhatje, se ai që është në rrugë të drejtë, kur nuk humbë. Për ne nuk është me rëndësi se sa veta jemi, për ne është me rëndësi se a jemi në rrugë të drejtë. Të nderuar, përveç kësaj, ne besojmë dhe jemi të sigurt se vlerat tona janë po ato vlera që sot promovon gjithë bota e qytetruar. Jemi njerëz të paqes, dashurisë dhe respektit të ndërsjellë. Ne nuk duam t'i marim askujt asgjë. Por ama, as nuk duam që dikujt t'i falim diçka nga ajo që na përket neve. Kjo është ajo që na unifikon e na bën një me gjithë botën e civilizuar, Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të gjitha shtetet e këtij civilizimi. Të dashur të pranishëm, në këto çaste të kthesës së madhe, në këto çaste të besës së madhe, në këto çaste ju lutemi që të gjithë ju të ndaleni një moment dhe të pjesni veten se a jeni të kënaqur me gjendjen në të cilën gjendeni. Mendoni mirë për veten, por më shumë mendoni për fëmijët tuaj. A jemi të sigurt se fëmijët tanë nuk do të na gjikojnë nesër, se ne nuk bëm diçka më shumë, që edhe bota e tyre këtu të ishte po aq e bukur. A jemi të sigurt se nuk do të turprohemi nesër, para pasardhësve tanë, se çfarë po ulëm pas? Ky mendojmë ne, duhet të jetë frymëzim për ne, për familjet tona, për fëmijët tanë, për të afërmit tanë, për të afërmit e afërmve tanë. Ky është zëri që duhet të përqohet në secilën shtëpi, në secilën lagje, në secilin qytet. Ky është zëri që duhet të shëndrohet në këngë për të gjithë ne, që vërtet ta bëjmë vendin tonë të dinjitetshëm për jetë dhe ta bëjmë vendin tonë të denjë për fëmijët tanë. Të respektuar të pranishëm, ky ilaç e ki kushtrim, më bën djalë e më bën trim, thoshte dikur Noli. Ndërkaq, ne do të thoshim se kjo rini e ki tubim,
na jep shpresë për të qëndruar pa lëkundur kundrejt të gjitha shtypjeve, kërcënimeve dhe shpifjeve dhe shpikjeve që na bëhen, sepse asgjë nuk e shuan flakën e idealit të këtij populli. Të nderuar, në këtë sfidë që kemi pranuar ta ecim, do t'i vizitojmë të gjitha qytetet dhe fshatrat, komunat dhe lagjet, do të shkojmë prej dere në derë, prej shtëpije në shtëpi, prej ode në odë, për të dëgjuar zërin e secilit prej jush, për të dëgjuar hallet tuaja, për të marë amanetin tuaj, besën tuaj, dhe nuk do të pushojmë deri sa të besë atë amanet, ta vendosim në vendin e vetë. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të kthejmë mirëqenje, respektin dhe vlerat e humbura në shoqërinë tonë. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të ndërtojmë një shtet të barabartë dhe pa diskriminim. Shumë të respektuar të pranishëm. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do t'ju ndihmojmë të gjithë qytetarëve të Maqedonisë që ti të i kalojmë problemet identitare dhe problemet e tjera, që bashkërisht të prodhojmë një shtet funksional, të zhvilluar dhe të dëshiruar për gjithë ne. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të kthejmë shpresën për drejtësi kundrejt keqpërdorimit të ligjit. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të bëjmë këtë vend BE dhe NATO. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të bëjmë që arsimtarët dhe profesorët tanë të mos jenë shtresa më e përbuzur dhe më e varfur e shoqërisë, por ata të jenë më të privilegjuarit tanë. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të bëjmë që profesioni mjeku të jetë më i çmuari dhe më i shtrenjti në shoqërinë tonë. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të bëjmë që bujku të jetë i lumtur në arën e ti, sepse ajo do t'i sjell ati frytet e një jete dinjitoze. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të bëjmë që nxënësi, studenti dhe i riu as të mos e ndroj shpërnguljen, por të shohin vendin e tyre si arenë të suksesit. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të ndërtojmë një shtet i cilit ose të gjenë punë, ose të siguron një jetë të dinjitetshme. Të dashur të pranishëm, me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të kujdesim i qumshtarët e në përkëmbër të UÇK-s të marin vendin e tyre të merituar në shoqërinë tonë e mos të tallet askush me ata për hesape politike. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të bëhemi nga e keqja e domosdoshme këti shteti në të mirën të patjetërsueshme të këti vendi. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të dëshmojmë se le që nuk jemi të dëmshëm për Maqedoninë, por se ne jemi shpëtimi vetëm i saj. Me mbështetjen tuaj dhe me besë, do të krijojmë një të nesërme më të mirë për të gjithë këtu. Ne sot po e japim besën se do të jemi gjithmonë autentik, sepse lindim nga nevojat e hallet tona. Autokton, sepse lindim e vim në skenë vetëm nga kapacitetet tona të përvuajtura vendore. Dhe autonom, sepse jemi krejtësisht të pavarur. Shumë të respektuar miq, dëshiroj të përfundoj me një thënie që përbën dallimin ton nga të tjerët. Në botë ekzistojnë 4 lloje të njerëzve. Njerëz të cilët shikojnë se si ndodhin gjërat. Njerëz
të cilëve u ndodhin gjërat, njerëz të cilët nuk dinë se çfarë ndodh dhe njerëz të cilët i bëjnë gjërat të ndodhin. Pas kësaj, mund të themi se ne të gjithë jemi dëshmitar, se vërtet ne sot kemi njerëz që na prinë si udhëheqës, por ata nga karriket e shtëpijit e tyre luksoze, vetëm shikojnë se si ndodhin gjërat. Ka edhe të tillë, të cilëve vetëm u ndodhin gjërat, por ama, janë edhe disa të tjerë, si disa nga këta shqiptarë që sot janë në pushtet, që nuk e din asë se çfarë ndodh rreth tyre. Prandaj, e japim besën se o do të jemi ata që i bëjnë gjërat të ndodhin, o nuk do të jemi fare. Duke besuar thellësisht se më e rëndësishme është besa se jeta. Ne lutemi që më mirë Zoti të na marrë jetën se sa të korritemi me besën tonë. Duke nisur nga kjo, i jap vetes të drejtë që në emër të Këshillit Nismëtar ju ftoj të bashkoheni besës. Ta jepni besën bashkë me ne dhe të gjithë ne bashkërisht të bëhemi pjesë e ndryshimit që po vjen. Po përfundoj duke ju lutur vetëm për një gjë. Nëse keni vendosur të jeni me ne, ta dini se të jesh me besë dhe të jesh pa besë nuk është njësoj. Sepse ne kemi vendosur të jemi me besë. Ju faleminderit shumë dhe qofshit e nderuar. Me besë gjithmonë.